Girl, you'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is he's not your kind. They never get tired of putting me down, and I never know when I come around what I'm gonna find. Don't let them break up your mind. Kur filloa duke gërmu ke komodina e dajës. Ne jetonim, ishte një periudhë, unë jam rritë me gjyshën, edhe në shtëpi këtu, një shtëpi Tiranë, se këtu një rrugisë qore ke Himkolli, jam mes Riza Bermemës dhe Safet Tafajt, ty, se cilit duken më të mirët, po për mua të vajnë qenë më të mirë të rrugicës. Edhe bashkë me ne, për një periudhë kohë e përderisa çeli shtëpinë vet, ishte edhe Daja, që sot është këtu, është në Peskara, në Itali, prej kohësh. E sa të bërmima ka qenë regjizor në kino studio në Shqipëria Re, dhe ka qenë, aji e ka pas leximin ves. Edhe e ka pas një raft libra që e mbante të mbyllë. Edhe her pas herë mi kalon të aji libra që mendon të që unë duhet lexosha në mosh. Romani i parë që kam në gjuhë ka qenë Bitë e Kapitenit Grant. Edhe kam qenë e vogël, paka shumë, kam qenë rreth 7 vjeç, sepse kam pas dhe një tjetër, unë kam pas mamin zysh. Zysh fillore, është presa për mema. Po nga ato zyshat e repta që të mërëshin shpirtin. Edhe ishte fiksu që duhet të dija me shkrua me lexu shumë herët se tjerët. Dhe 4-5 vjeç mori në shkollë si dëgjuse ke shkolla vetë. Kuptohet, pa regjistru të shkolla të senatorin kino studio. Që unë e marova klasën e parë de facto. 5-6 mori prapë klasë 2 të shkolla e vetë. Kështu që unë prapë e marova klasën e 2 de facto si një gjusa, dija me shkruaj me lexu normalisht. Klasë parë, 6 vjeç më erdhi me shku, mosha me shku në shkollë, dhe vajta 20 vjetori, sot është dora distri. Marova në klasën e parë dhe Daja mendoj, nuk e di pse, tash do ta pyes në fakt pse zgjodhi pikërisht atë, po mendoj që duhet lexosha Jules Verne-in. Edhe më dha Bitë e Kapitenit Grant. Unë kam 3 fëmijë. Kam një familje që e du fort, sepse edhe ata më duan shumë dhe më kanë kriju gjithë lehtësitë. Po jo duke u mundu, thjesht ata vetë ose duke u sforcu, thjesht duke dashur shumë fort njëri tjetrin dhe duke dhënë një dorë. Nga herë bërtasur, nga herë ka përçosur ata të tjerë, po në këtë dhe ka gjithmonë një tolerancë. Sidomos, ajo që më bën përshtypje është edhe të veshtit janë bë tolerant. Do me thënë, unë kam familia ime përbëhet nga tani, nga më shoqë, nga unë, nga ana vajzë madhe që tani është më pak e pranishme në shtëpi, ose shumë pak e pranishme në shtëpi, sepse po bën gati 20 vjeç dhe ka 2 vjet që ka shku të studioj për letërsi e filozofi në Bolonjë. Pra është ana, është Marta që është në klasë të 4, bën 10 vjeç tani. Në fund dhjetorit. Është dhe Çuni, i vogli Juli, që është klasë 3. Edhe unë mundohem që forcën arsyes pikës pari ta përdor aty ku duhet. Tek familja ime, sepse kam përshtypjen që çdo që të mbrin njeriu individualisht në jetë, qoftë në një kolektiv tjetër, ku kthehet ndark në shtëpi, po se pati ndërtu strehen e vet, është gjithmonë i trisht. Sidoqoftë. Shpia është vendi ku shpirti vesh shapka, vesh papuqe dhe pijama edhe. Pastaj kam një sferë tjetër që është kjo. Kjo kolan, librash, që është këtu sipër, Gjerdan librash, është Gjerdani librave ekskipere, që themelum bashkë me mikën time, që është Brikena Çabej. Themelum me shpimo tu se Çabej, këtë kolan librash albanologjike, Gjerdani ekskipere, që unë drejtoj.
dhe që ka pothuajse 20 pinjoj deri tani. U them e themeluam 2005-ën. Produkti i parë ishte riprodhimi anastatik, ribotimi anastatik i atij fjalorit atje. Fjalori gjuhësisë, i gjuhës shqipe i botuam 54, është një fjalor për mua vazhdon mbetet i pakrahasueshëm akoma. Kjo është sfera e dytë, pra që këtu është pasioni dhe profesioni dhe për momentin është dhe i sfera e tretë që aty them se është misioni. Është sfera e impenjimit tim politik. Brenda vetes është utopia. Dhe ruina e Zot një njeri pa utopi, se vetëm utopia ka fuqi të kthehet në shpresë. Jashtë vetes është nevoja. Që vjen nevoja e gjendjes ku ndodhet sot arsimi dhe emancipimi shoqërisë shqiptare dhe rivendosja e arkisë vlerave. Brenda vetes është ty të vjen një thirrje brenda vetes që ti thu, ok, unë kam përballë një gjë që shkon. Unë kam përballë një gjë që është nga tru, si shto të gjyshja i me gruni me eqën. Kam përballë një lëngat që qua tranzicion, që nuk mund zjasi 20 vjetë, ja është shumë. Është shumë se ka lindi me biu bë 20 vjetë në këtë pjesë. Qa ti them? Dhe ti kupton që kur fillon dhe maron dita, tu ke kjo qela jote, ke zyra jote, dhe ti prodhon këto libra dhe vogla, këshu me... Ti e shef që bën 20 dhe nuk ndryshon brenda vetes ta dhe vazhdo me utopia apo ajo që ke. Bën 20 dhe mund bësh edhe 40 dhe prap nuk shef që nuk e kanë atë impakt që ti mendon se mund t'i japësh jashtë. Ka një po themi rënim total të vlerave të produktit në fushë edukimit, saqë nuk besoj se vjen vetëm nga padia, se njerëzit e dinë që nuk mund të shkojë kështu. Shqetësimi kryesor është që mvaj me det, po mendojnë vetëm për të përditshmen. Dhe nuk po e dalin dot as me të përditshmen, me bukën tonë përditshme falen asot, thamë i gjeni. Tani, ajo që më përthyet mua në prizëm, është që falë një, ndosha një opozite shumë të fort që ne bëm. 4 vjetë reshtë, ishte një opozite shumë e fort për ta kthy vëmendjen tek arsimi. Vëmendjen e medjave, se njerëzit poshtë kishin qartë. Njerëzit poshtë kishin shumë qartë që pa shkollë këtë vend nuk bëhet. Jep u shkollë, e pa të thënë dhe fishtë, atëherë jep u shkollë shqiptarëve dhe i ke qitë në dritë. Dhe shqiptarët i japin shkollë fëmijëve të vetë. Po duhet kthy fokusi i gjithë opinionit publik për nga elementi shkollë. Dhe në fillim, a e di çfarë, në fillim, kur flisnim 2007-ën, që kemi nisë me bë opozitën e fortë të arsimit, paktën në kujtesën time, në 2007-ën kur flisnim për standarde, për standarde arritje, standarde vlerësimi, për pilotime, të domosdoshme, etj. Na duke si kur flisnim për, duke rrethërosu si kur flisnim me terma marsian, edhe unë kisha një ndjesi prej planetit tjetër brenda vetes time, sepse shikon çfarë efekti bën. Po pika e dhën gurin, kështu që bjeri me po aq koherencë dhe njerëzit e ndjejnë kur fjala jote është e vërtet. Kur ti thua atë që mendon, atë që ka thënë ata në shtëpi që ka qenë mësuesë, ka thënë nuk shkon, nuk bën, nuk i kemi pa, nuk bëhet kështu, nuk na kanë mësuar ta bëjmë kështu. Tani po e bën jo nga padia, po nga padashja, nga mosdashja më saktë. Dhe vjen një moment kur tani shoh me kënaqësi që nga të gjitha palët, të pak të në terminologikisht kuptohemi. Dhe kjo është edhe pjesa që të bëm bastaj edhe qik më të nervozon dhe më tepër, se thu për dresa e kuptohem se bëm, atër se bëm se nuk do. Mediokriteti është i frikshëm, shtirja, të dyja bashk, po mediokriteti është i frikshëm. Mediokriteti që mban me zorë, një statu ko të shëmtut, e cila në fakt është prapa ktheu, se në bot nuk ka, o e ci para o rrim vend, sepse po ndeten vend, do mos dëshmërisht dhe shkosh mrapa. Kështu që mediokriteti është për mua është i papranueshëm, sepse krijon efektin e stagnacionit, e ndet mes në vend, dhe përpasoj shkojnë mrapa. Dhe përpasoj, dhe mediokriteti ka një gjë, që njësoj si budalli kur s'mundi në gjitëse. Pa tjetër, mund kanë... Tirancët edukojnë gocat e forta njërë, me qëra fjala. Pa tjetër. Më thënë, në çdo familje tirance, gruaja është e fortë. Merë përsi për përgjësit e jetës, merë përsi për edukimin e fëmijëve, merë përsi për... Nuk ka nevojë fare ta thotë që ka barazi e tjera, sepse ajo është e fortë vetë. Unë kam modelin e gjyshes time, për shembull.
Ajo ka një 4 vjet që është nda nga jeta. Vdiq si kralesh, vdiq pa lëngu, si që luste, ashtu vdiq, dhe jetoj me shpirtin plot, unë nuk shkoj të varri, saj sepse nuk mendoj që ka lidhje, ajo, të varë më merit aty me ato që mama është ka qenë për mu. Unë jam produkti saj. Këshilla saj më bukur ka qenë, për çfarë rron robi? Ja, kam shkruajt në varë këtë fjalë. Kur u futa në politikë, nuk që fort dakord me thonë drejtën se Tironësi dhe politika nuk shkojnë shumë bashkë. Më me ta kom thonë, tha robi ro për dy kishtë balë. Për të këtu. Dhe në fakt e gjejën këngët e kreshnikve. Dy kishtë balë, faqe dillit na i ka falun zoti i madhë. Edhe në kanonë këtë. Ky erzi që quen njerëzin deri është këtu. Je fut aty ku quhet folia uqve. A shuqve dhe politikën. Ku edhe po su bone pisti, kanë me bë me balë tjerët. Unë nuk e di sa e kom mëmrin, sa roj, sa do rojmë. Tha po, po mu fliqe, do me thëmë po mu bone pisë, kemë më gjithë në vor ullë. Nuk do ma shtroja në jërë. Nuk them që nuk do reja. Ja, këtë se them do të se qëllo me rejtë. Ato që që në rejnat bardha, qëllon që i bëjmë. I bëjmë se i bëjmë nga, se jemi, qenja njërzore është pak frikacake. Sa do që të trimnohet është pak frikacake dhe në ngushticë sipër mund të qëlloj që të rej. Po për të mashtrimi është fjallë tjetër, për të mashtrus do mashtrojë të kur. Nuk do vdisja nga asfiksia mrençme. E imja do më kap të i gjokë të mrenë që do më tjetër sënë, do më jep të shqinë dhe ndryshkut. Qa nuk do bëja tjetër, nuk do bëja kesh njëri me dashje. Qovë dhe për hakmarje. E kam provu. Jam gjithë për balë njerëzish që janë s'jelë shumë keshë. Më kanë kan dalë në shtekë, më janë prekratë. Nuk jam bëdot. Duhet merem gjatë me edukimin gjuhësorë në shkolla. Duhet merem gjatë. Duhet ripa krejt mardhënja e gjuhës me fjallën shqipe në shkollë, me edukimin gjuhësorë, me tekstet e shkollave gjuhësorë, me programin, me letërsinë, me sërçësht, me trashëgimin. Ku janë arbreshët? Ku janë? Ku janë që s'janë? Po të kishe tani një kolon zanor, do thëja ma vë një kënë nga breshe. Të lutëm që të kemë s'fond se di që është tjetër gjë. Qëllon shpesh më gjithë që qojmë duke një gjua të këngë. Janë të vogla, janë mund të këndohen nga shkollat. Është pjesë e trungu tonë, është pjesë e trashëgimis tonë. Ku janë arvanitët? Ku është folklori ynë? Oh, fluturoj nga jërë. Atë kisha një këshu një shkop magjik, edhe do zgjohet, të kisha mundësi të prekja dhe njërë gjithë plazmën e Shqipës, edhe të bëja të servirë një tabakat madhe për gjithë, dhe njëherë me shkop magjik të prekja në gjithë Shqiptarët, edhe të bëja të vedishëm për të zgjedhë. Pastaj, se qëfar zgjedhin, është absolutisht puna e vetë. Zgjedhin standardin, dialektin, nëndialektin, substandardin, fjalët e vjetra, fjalët e reja, pak rëndësi ka. Rëndësi ka që ata të kenë çfarë zgjedhin dhe dinë se zgjidhet. Nuk është edukimi gjuhësor që ne është komplet arkaik dhe atavik në shkolla. Tani se shfritet për ca eksperimentet, ndahet gjuhë nga letërsia, po si po e ndahet e gjuhën nga letërsin? Po pse? Po nuk ka mundësi se fjala, gjuha në një mënyrë tjetër është studimi i fjalës. Dhe fjala rron në mjedisin letrar, rron në mjedisin shkencor, po si po e ndan ti mikroskopin nga lënda që ajo shurton? Po nuk bëhet fjalë fare, ka janë gjithë politikat e edukimit gjuhësor që nga viti 65 tutit, pa në Europë që janë politika integruese të shkencës me objektin e studimit, nuk janë që integruese. Jam e pasur se të kisha 20 kalamaj. Ndërkohë që kam 4 tekste tjera ndorë, prap janë fëmijët e tjerëve, po që ato i du shumë. Është fjalori i shoqënisë bashkimi, 1908. Është një fjalor që po të mos e kishim, ne nuk do e lidhnim dot. Jo shkencërisht, po as landorësisht. Shqipen e kohës iluminizmit, pra kam parasysh Buzu, Kumbudin, Bardhë dhe Bogdanin, me shqipen e kohës rizgjimit kombëtar. Është fjalori që në një farë mënyrë përcaktoi dhe alfabetin që ne kemi sot. Gra shqiptare janë të forta. Nuk kam keqardhje, nuk kam keqardhje për to, kam zemrim për çfarë i ka lënë ato të përballen me thonj, me gjërat e veta, me jetën e vet të përditshme.
zemrimi është një stad më mirë se keqardhja. Se zemrimi të çon kam, edhe të bën me punu. Dhe kemi një ide, një program qartë për se si duhet shkollu, për se si duhet aftësu për punë, për se si duhet aftësu për jetë. Sepse për shembull fishta thoshte shkolloni nanat, po deshet një shoqëni të avancuar. Kam zemrim për gjithë këtë politik keqane që e ka lënë kështu. E ka lënë që ta gjë vet, po edhe një herë, gratë shqiptare janë shumë të forta. Kur veshin atletë vrapimit, ke për të pa që kam vrapur fort. Unë kam besim se nesër një akdhin e këthjelët. Do të asjelim me djelët nesëmën, se zbën pa tjetër. Kam besim se ato kanë aqë forët së mërna vetës, sa të qohen edhe të marin ato që duhet të marin. Të qohen edhe të marin vetë në dorë rrath parë, dhe pas taj të marin gjitha një urit e nevojshme për të përballu jetën në mënyrë dinjitoze, ashtu siç për cilën dhe janë kriju. Ti ke zemër.